Shkues nderuar, mirëmbrëma. Vendet anëtare të NATO-s nesër në Bruksel do të nënshkruajnë protokollin për anëtarësimin e Maqedonisë Veriore në Aleancën Veriatlantike. Pas nënshkrimit të protokollit për të bërë anëtare e plotë e NATO-s, duhet që të gjitha parlamentet e 29 shteteve anëtare të Aleancës të ratifikojnë protokollin. Deri atëherë Maqedonia do të marrë pjesë në mbledhjet e NATO-s, por pa të drejtën e votës. Greqia ka paralajmëruar se e para do ta bëjë ratifikimin e protokollit për anëtarësimin e Maqedonisë, ndërkaq mbështetje kanë dhënë edhe shumë shtete të tjera. Tashësi do të ndikojë në stabilitetin e rajonit të anëtarësimit në NATO i Maqedonisë. Nëse i referohemi analistëve të shumë ndërkombëtarë, stabilizimi i gjendjes në Maqedoni dhe përmbyllja e rrugës së saj drejt proceseve euroatlantike është parakusht i stabilitetit. Sipas analistit Janusz Bugajski, i cili ka dhënë deklaratë për Radio Televizionin e Kosovës, janë pikërisht Kosova dhe Maqedonia ato që do të përcaktojnë stabilitetin dhe sigurinë në Ballkan. Për këtë temë sonte do diskutojmë me zëvendës ministrin e Ministrisë së Mbrojtjes së Kosovës, zotin Burim Ramadani. Zoti Ramadani, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirësevgjej, faleminderit shumë vëllai. Atëherë po e fillojmë pra këtë bisedë me zhvillimet në Maqedoni, përkatësisht me procesin e anëtarësimit të këtij shteti fëqin në NATO. Si e shihni ju këtë proces? Është definitivisht një prej lajmeve më të mira që i ka përjetu rajoni ynë, rajoni i Ballkanit në përgjithësi, por Ballkani perëndimor në veçantë, dhe besoj që është po ashtu një prej lajmeve më të mira edhe për bashkëkombëtarët tanë që jetojnë në Maqedoni. Zgjerimi i NATO-s si proces është treguar jashtëzakonisht i suksesshëm në Ballkanin perëndimor, dhe të njëjtën kohë zgjerimi i NATO-s dhe interesimi i Shtetit të Ballkanit për anëtarësim në NATO i kanë dhënë goditje vazhdimisht tendencave ruse për shtrirjen e ndikimit më të madh në Ballkan. Ajo çka është jashtëzakonisht e rëndësishme është që me anëtarësimin e Maqedonisë në NATO, sikur se ka qenë me anëtarësimin e Malit të Zi në NATO pak vite më parë, në këtë rast i jepet goditje tepër e fuqishme interesave ruse në Ballkan, dhe sigurisht që në këtë kontekst interesat ruse kryesisht përçohen përmes Serbisë, politikës zyrtare të Serbisë kësaj aktuale, sikur se ka qenë edhe ajo e mëhershme. Kjo për Kosovën, për qeverinë e Kosovës, është një lajm jashtëzakonisht i mirë dhe pozitiv, sepse në të tri anët e kufirit të Kosovës tashmë po kufizohemi me NATO-n, pra Shqipëria është në NATO, Mali Zi është në NATO dhe Maqedonia tashmë është vërtet në metrat e fundit të anëtarësimit në NATO. Prezenca e NATO-s në Kosovë tashmë 20 vjet, si vjet bën 20 vjet prej se trupat e NATO-s e udhëheqin KFOR-in, pra misionin e KFOR-it, dhe orientimi i Kosovës për anëtarësim NATO që është synimi palohatshëm. Pra përshihet një çark jashtëzakonisht i rëndësishëm që po ndodh në Ballkanin perëndimor, dhe si e tillë e vendos një blok të qartë ndaj tendencave destabilizuese, qofshin ruse, qofshin të akterëve jo shtetëror kudo në botë. Pak a shumë i dha disa argumente pra që vetë anëtarësimi i Maqedonisë në NATO do të ketë pra efekte edhe në rajonin më gjerë, pra në stabilitetin përgjithësi. U përmend edhe pak a shumë Kosova, por po më intereson mbasi e njihni edhe këto çështjet më në thelb të aspektit të sigurisë, çka fakt praktikisht përfiton Kosova me rastin e anëtarësimit të Maqedonisë në NATO. Është jashtëzakonisht e qartë që Kosova do të jetë shteti i radhës anëtar i NATO-s, dhe jo vetëm si dëshirë, por po e them haptazi, se synimi i qeverisë së Republikës Kosovës është që Kosova të jetë shteti i 31 anëtar i NATO-s, sepse Maqedonia po bëhet shteti i 30 dhe kjo sigurisht na gëzon. Dhe orientimi, rruga edhe hapat konkret që Kosova, institucionet, qeveria do të ndërmarrin në raport me rrugën drejt NATO-s, tashmë është shumë më i fokusuar. Kjo është pjesa e parë, pra, sepse jepet hapësirë shumë më e madhe që të vendoset fokusi edhe i NATO-s, por edhe i bashkëpunimit më thellë.
Aspekti I dytë, që është jashtëzakonisht I rëndësishëm për sigurinë kombëtare të Kosovës, është aspekti kufitar ose aspekti I sigurisë dhe stabilitetit fshinësor dhe në rritje e stabilitetit politik dhe institucional, rritje e stabilitetit sigurisë dhe të mbrojtjes në rajon në përgjithësi, dhe si e tillë sigurisht është një ndihmës jashtëzakonisht të madhe për rritjen e ambicjeve tona të theme për konsolidimin e shtetit të Kosovës. Aspekti I tretë që është po ashtu I rëndësishëm është se bashkëpunimi I drejtashëm I Kosovës në fushën e sigurisë dhe të mbrojtjes me Maqedoninë do të vazhdojë edhe më tutje, do të thellohet sikurse e kemi të planifikuar me qeverinë e Maqedonisë së Veriut, dhe mos harrojmë atje është edhe një zëvendësministër shqiptar I mbrojtjes, por po ashtu edhe institucione tjera që punojnë ngushtë me të dyja komunitetet, edhe me maqedonasit, por sigurisht me shqiptarët po se po. Tashmë do të jetë një bashkëpunim I Kosovës me një shtet të NATO-s, pra në një nivel edhe më gjerë. Aspekti katërt që është po ashtu I rëndësishëm për ne, është se raportet diplomatike dhe politike të Kosovës me Maqedoninë e Veriut janë të shkëlqyeshme dhe këto do të vazhdojnë, dhe si tillë ne kemi edhe një aleat më shumë në NATO. Dhe tashmë prej 30 anëtarëve të NATO-s bashkë me Maqedoninë, realisht në raport me Kosovën, një prej tyre ka hezitim ose ata theme kundërshti më të madhe, dy prej tyre janë shumë më të relaksum dhe një është hezitues për procesin. Pjesa tjetër që I bie 26 shtete shtesë kanë raporte të shkëlqyeshme me vendin tonë, me qeverinë, me Ministrinë e Mbrojtjes, me forcën e sigurisë, dhe si tillë ne po rrisim ose po rritën aleatët dhe zërat e shteteve që përkrahin rrugën e Kosovës për antarësimin në NATO. Dhe zëri I shteteve në rajon, sado që janë shtete më të vogla dhe ndoshta me më pak kapacitet në NATO, por se fuqia në NATO është e njëjtë, sikurse ka secili shtet ka drejt veto, edhe shtetet e vogla kanë drejt veto, dhe zëri I vendeve në rajon në procesin e transformimit të FSK-s në ushtri ka qenë jashtëzakonisht I rëndësishëm, ka qenë shumë pozitiv dhe në shumë raste ka pri, të themi ashtu, ka pri edhe mendimin ose qëndrimin final të shteteve tjera më të largëta. Pra ato që s'kan komunikim ose lidhje të përditshme as me Ballkanin, se lere me Kosovën. Dhe zëri Rajonal është jashtëzakonisht I rëndësishëm. Ta themi sikurse Kosova të ishte NATO. Dhe nëse një çështje e ngrit, e mbështet dhe është e vendosur Letonia ose Estonia, vendet baltike, sigurisht që Kosova do ta mbështeste atë pozicion, sepse nuk ka ndonjë interes ose lidhje të përditshme me atë pjesë të Evropës. Dhe e njëjta gjë, vendet e rajonit, në këtë rast po flasim për Shqipërinë, Malin e Zi, por edhe Kroacinë, kanë qenë jashtëzakonisht të rëndësishme në këtë procesin tonë të transformimit. Tashmë po I shtohet edhe ne, dhe Kosova jam e bindur se do të jetë shteti I 31 I NATO-s. Do kthehemi sërish tek biseda zoti Ramadan me ju, do të lidhemi tani për pak çaste, në fakt e kemi tani linjen e drejt për drejt me Skype me profesor doktor Ylber Sela, që është drejtori I Institutit për Studime Politike dhe Ndërkombëtare në Shkup. Zoti Sela, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atëherë, çfarë do të thotë për të ardhmen e Maqedonisë për antarësimi I saj në NATO? Normalisht që Maqedoninë është historike antarësimi në NATO. Për fat mirë, marrëveshja e Prespës kaloi në dy vendet, edhe në vendin tonë, parlamentin tonë dhe në parlamentin grek. Sot është një ditë historike në Bruksel, pasi duhet të nënshkruhet protokolli I qasjes në NATO. Normalisht që janë disa procedura tjera që me vendet tjera, për shembull Malin e Zi ka shkuar deri 1 vjet, që duhet të ratifikojnë të gjithë parlamentet e vendeve anëtare të NATO-s. Dhe ne shpresojmë që në pranverë të vitit të ardhshëm Maqedonia të jetë anëtare 30 e plot fuqishme e NATO-s. Edhe pse në të premten kur të ratifikohet protokolli I qasjes nga parlamenti grek, besoj që Maqedonia do të marrë
njohuese, si vëzhguese, derisa ta miratojnë të gjithë vendet dhe derisa përfundimisht të bëhet anëtare e plotfuqishme në NATO. Kjo do të thotë shumë për Maqedoninë, do të thotë stabilitet dhe përfundimisht Maqedonia tashmë ka zgjidhur të gjithë kontestet me shtrinjët, dhe kjo është mjaft e rëndësishme sepse kontesti me Greqinë ka qenë një kontest disa dekadësh që nuk e ka lejuar Maqedoninë të bëhet pjesë e këtyre organizmave ndërkombëtar siç është NATO dhe Bashkimi Evropian, dhe tash shpresojmë që kjo periudhë më përfundojë dhe tash jemi në një fazë të re, atë të antarësimit në NATO, dhe shpresojmë që në qershor të hapin negociatat me Bashkimin Evropian dhe Maqedoninë po ashtu së shpejti ta shohim edhe anëtare të plot në Bashkimin Evropian. Veçanërisht dua të theksoj këtu se për shqiptarët antarësimi në NATO, për shqiptarët e Maqedonisë ka qenë një tik, sepse u mbyllën disa çështje, sidomos largimi i ndikimit të madh rus që ka qenë këtu në Maqedoni. Besoj që në të ardhmen kjo do të minimizohet, dhe po ashtu marrëveshja e Preskës, domethënë jo që mbylli vetëm me pjesën greke, domethënë, por e drejtoi politikanët e Maqedonisë që përfundimisht ato të drejtohen drejt perëndimit, dhe kjo do të thotë shumë çka, vetëm për këtu për Maqedoni, po edhe për rajonin, dhe shpresojmë që edhe Kosova, domethënë një ditë, domethënë të bëhet pjesë e NATO, sepse NATO-ja ndodhet në Kosovë. Zoti Sela, sa do ndikojë mendoj ky proces i antarësimit të Maqedonisë në NATO në sigurinë dhe stabilitetin përgjithësi në rajonin më gjerë? Edhe një herë lutem se nuk e dëgjova. Sa do të ndikojë ky proces mendoj në stabilitetin dhe sigurinë në rajon edhe më gjerë, aspekti pra antarësimit të Maqedonisë në NATO? Po do të ndikojë shumë, sepse Maqedonia ka qenë një fuqi baroti këtu në Ballkan. E dim të gjithë që Maqedonia nuk pati luftë nga shkputja me Slavisë, por pati një luftë në vitin 2001 ndërmjet shqiptarëve dhe maqedonasëve, dhe kjo përfundoi me një marrëveshje të orit. Dhe besoj që shumica e fqinjve ko pas kohë kanë pas interesa, po jo vetëm rajonale, po edhe interesa gjeopolitike, ka ndodhur kjo ndarja ndërmjet perëndimit dhe lindjes, dhe besoj që me antarësimin në NATO po jepet fund këtyre ndarjeve dhe kësaj harte gjeopolitike. Me antarësimin e Maqedonisë në NATO po krijohet një hartë e re gjeopolitike në Ballkan, dhe shpresoj që kjo do të ndikojë edhe në shtetet tjera, se tashmë besoj problemet të cilat ishin në mes, themi, Bullgarisë, Maqedonisë, Greqisë, themi edhe shqiptarëve, do të kalohet, do të kalohet konflikti nga Ballkani Jugor, që i karakterizon këto shtete, do të kalojë tek pjesa tjetër ndërmjet Serbisë, Bosnjës dhe Kroacisë, dhe unë mendoj që për ne shqiptarët ka qenë shumë e rëndësishme që Maqedonia të antarësohet në NATO, sepse hapet perspektiva për gjithë shqiptarët e rajonit, dhe normalisht që nuk do mbahet më pezu i gjithë procesi, jo vetëm këtu në Maqedoni, por i gjithë rajonit, por Ballkani, sidomos të shtetet të cilat e kufizohen me Republikën e Maqedonisë së Veriut, tashmë do të mendojnë dhe do të flasin për politika më tepër ekonomike dhe politika të tjera të cilat shojnë në zhvillim rajonal, ekonomik, social e kështu me radhë. Me thënë, urat lidhëse të vendeve fqinje të Ballkanit do të jenë më të afërta dhe gjuha e tyre përbashkë do të flasin një zë, që të kemi stabilitet, që të vinë investime të huaja, sepse shohim që rinia po ikën jashtë shtetit, jo vetëm këtu në Maqedoni, po edhe vendet tona fqinje, qoftë në Shqipëri, qoftë tek ju atje në Kosovë, sepse nuk keni liberalizim viza, por kur do ta keni, do të ta shihni që do të keni edhe më rritje të madhe të ikjes së rinisë, prandaj këtyre shteteve mund duhet siguri stabile, afatgjate, dhe këtë mundson vetëm antarësimin në NATO, dhe besoj që do të vinë investime të huaja, do të rritet, do të kemi rritje ekonomike, zhvillim ekonomik, dhe këtë themi ai kapaciteti politik do të përqendrohet më shumë te zhvillimi ekonomik, që të bëhet jeta më e mirë për të gjithë ne të cilët jetojmë në këtë Ballkan të trazuar, të cilët jemi kaluar luftra, konflikte dhe një ndarje shumë të madhe etnike. Zoti Sela, për fund të kësaj bisede, në fakt si është pritur nga opozita ky proces pra i antarësimit të Maqedonisë në NATO? Apo si do të pritet në fakt? Opozita maqedonase me thënë ashtu? Po. Normalisht që ne
të gjithë jemi dëshmitar se në krye me Nikola Gruevski, i cili tashmë ndodhet në azil politik në Budapest, e pam që ato proklamuan një ideologji këtë themi artificiale të Maqedonisë sovjetër antike, por u dëshmua se Gruevski nuk ishte një lojtar themi i perëndimit, po ishte një lojtar më tepër i politikave lindore apo pro-ruse, dhe më në fund në Maqedoni erdhi një qeveri, një kryeministër siç ishte Zoran Zaev, i cili mor përsipër, normalisht me ndihmën e të shqiptarëve, se shqiptarët qysh më herët kanë qenë pro zgjidhjes së këtij problemi të kakmoçëm me Greqinë, po ja që më në fund edhe gjetën një partner te koalicioni maqedonas që erdhi në krye kryeministri aktual dhe përfundimisht i dha fund kësaj problematike. Opozita maqedonase është munduar të bllokojë qoftë në parlament, qoftë nëpërmjet protestave, por këto kanë qenë të minimizuara fal bashkëpunimit të koalicionit qeveritar, fal politikave ndihmëse të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe vendeve më të fuqishme të Bashkimit Evropian, dhe më në fund ja ndonën ban që ky kontest dhe kjo çështje të zgjidhet dhe mund të themi lirisht që Maqedonia tashmë ka një të ardhmet dhe ardhmja e saj është si antare në NATO dhe antare e Bashkimit Evropian. Edhe pse opozita maqedonase ende po reklamon, ende po i gjuha e tyre nuk kanë ndryshuar, por shpresojmë që në zgjedhjet të cilat do të bëhen tani presidenciale do të pësojnë themi debakl dhe me siguri do të vinë një strukturë e re në venda VMRO DPMNE-s, besoj pro-evropiane, pro-amerikane dhe shpresoj që edhe ky problem të zgjidhet dhe sepse nevojitet që për shumë çështje të reformat të cilat kanë të bëjnë në Maqedoni sa i përket negociatave apo hapjes negociatave, duket edhe kontributi i opozitës, dhe shpresojmë që mentaliteti opozitar i VMRO DPMNE-s dhe qasja e saj në të ardhmen ndryshojë, edhe ata duhet ta kuptojnë realitetin, sepse e ardhmja e Maqedonisë është vetëm në strukturat euroatlantike. Zoti Sela, falenderojmë shumë për këtë inkuadrim dhe për këtë përmbledhje rreth procesit të antarësimit të Maqedonisë në NATO. Ne do të jemi sërish në biseda tjera në emisionet të tjera në kuadër të emisionit Analizë Dite. Dhe njerë faleminderit shumë. Pra shikues të nderuar, ishte profesor doktor Ylber Sela, drejtori i Institutit për Studime Politike dhe Ndërkombëtare nga Shkupi. Do kthehemi në studio për të vazhduar bisedën pra me zëvendës ministrin e mbrojtjes Republikës së Kosovës, zotin Burim Ramadani. Zoti Ramadani, sipas analistit Janush Bugajski, janë pikërisht Kosova dhe Maqedonia ato që do të përcaktojnë për stabilitetin dhe sigurinë në Ballkan. Sa pajtoni me një konstatim të tillë të zotit Bugajski? Absolutisht, besoj që Kosova tashmë, sidomos pas hyrjes së Maqedonisë në NATO, që do të zyrtarizohet shpresoj së shpejti, sikur se llogaritet në pranverë të vitit ardhshëm. Realisht shigjetat e aktiviteteve armiqësore të Serbisë dhe të Federatës Ruse do të orientohen në shtetet e mbetura në Ballkan. Dhe këtu po flasim për Kosovën, po flasim për Serbinë dhe për Bosnën e Hercegovinën. Dhe nëse analizojmë aspektin e ndikimit edhe të orientimit të këtyre shteteve, Serbia nuk ka orientim pro-NATO, këto e ka deklaruar, përkundazi në formë jashtëzakonisht brutale, është duke u lidh edhe në aspektin e sigurisë dhe të mbrojtjes me Federatën Ruse, sikur se keni pa për shembull ministri i çuditshëm, për mos më thonë ai fjali tjetër i mbrojtjes, Vulin, më shumë qëndron në Rusi e në Belorusi se sa realisht në Serbi. Dhe kjo është e lidhur jo vetëm me të, por me gjithë strukturën institucionale udhëheqëse. Në rastin e Bosnës së Hercegovinës, ndikimi i Rusisë është shumë i lehtë dhe shumë direkt, kryesisht përmes po ashtu të çuditshmit Dodik me Milorad Dodik, me luftën e tij të brendshme politike për të mos lënë Bosnën që të konsolidohet as shtet dhe as të orientohet ka NATO. Dhe në Kosovë, sigurisht shumica shqiptare, por edhe komunitetet tjera, përpost atyre që janë të instrumentalizuar nga Serbia dhe Rusia, që janë kryesisht politikanët serb të Kosovës, janë plotësisht në rrugtim drejt NATO-s, dhe kjo sigurisht që do të arrisë
ose do të nxjerrë rritjen e investimit në kuptimin e aktiviteteve armiqësore të Rusisë. Pra unë pres rritje të aktiviteteve armiqësore ruse tashmë edhe në Kosovë, sepse është shteti i fundit i cili ka orientim të qartë pro NATO dhe i cili do të hyjë në procesin drejt NATO-s. Sigurisht që kjo e rrit përgjegjësinë tonë, institucionale e qytetare e kombëtare, dhe të njëjtën kohë do të rrisë edhe investimin, dhe kjo është ka po bën realisht tash për tash qeveria e Kosovës me një investim të qartë në aspektin e sigurisë edhe të mbrojtjes, për të parandaluar çfarë do lloj rritje të ndikimit edhe të influencës ruse, por po ashtu edhe aktivitete armiqësore serbe brenda Kosovës dhe jashtë. Pra, unë besoj që është e qartë se Kosova është jashtëzakonisht e rëndësishme për stabilitetin edhe sigurinë në Ballkan. Deri tash Kosova ka dëshmuar që është faktor stabiliteti, dhe është Serbia ajo që ka dëshmuar që po e përçon mesazhin dhe aktivitetin jo destabilizues kryesisht të lidhur me Rusi, dhe sa më shpejt që ne arrijmë të bëjmë hapa konkret drejt NATO-s, dhe sa më shpejt që NATO është e gatshme që të merr hapa konkret drejt Kosovës në kuptimin formal juridik, sigurisht që do të përmbyllet edhe ky kapitull i zgjerimit të NATO-s në Ballkan dhe do të rritet jashtëzakonisht dukshëm siguria edhe stabiliteti. Ajo që tepër është më rëndësi dhe nuk lidhet vetëm me aspektet ngushta të sigurisë dhe të mbrojtjes, është që Kosova të mos bëj gabime në fazën në cilën ndodhet, të mos futet në urgjenca proceset ndryshme, qoftë edhe procesi dialogut apo marrëveshjeve finale me urgjencë, dhe duke dëmtuar veten dhe duke dëmtuar konsolidimin e shtetit. Që është jashtëzakonisht më rëndësi, është që Kosova të vazhdoj fuqishëm konsolidimin e shtetit dhe të njëjtën kohë lidhjen ndoshta specifike me NATO-n për të kaluar në fazat e ardhshme, sepse secili shtet që synon antarësimin në NATO, sikurse është Kosova, i ka 4 faza të mëdha ose serioze që duhet të kalohen, prej partneritetit për paqe, pastaj planit veprimit ose të antarësimit, pastaj paraprakisht realisht i vendoset ose i detyrohet të vendoset në fazën e dialogut formal dhe deri pastaj kalon në dialogun për antarësim, që është pastaj një proces shumë më i vogël ose më i shkurt përmes nënshkrimit protokollit për antarësim dhe ratifikimit nga shtetet e NATO-s. Në base se këtë pak të hapat të ngutshëm apo ato gabime që kemi bërë duke përpjekur që të arrijmë proceset sa më shpejt, a konsideroni që në këto periudhat e kaluara duke u përpjekur që të arrijmë këto procese si shtet kemi bërë gabime si pasojë hapave të ngutshëm? Unë besoj që si shtet institucionet e Kosovës në periudhën e kaluar nuk i kanë vendosur vëmendjen e plot detajeve dhe çështjeve të cilat i janë ofru, servir apo vendos në tavolinë Kosovës. Dhe çështjet vogla nëse duken në fillim, na kujtohet sikurse ka qenë asociacioni për komunat me shumicë serbe, pastaj është kthy në një problem gati ekzistencial për stabilitetin politike institucional të Kosovës. Dhe si tilla gabime tilla dhe mos kushtimi i vëmendjes së plot, sigurisht që kanë dhënë efekte negative në vazhdimsi. Po merreni me mend nëse flasim për gabime strategjike apo gabime tepër të mëdha, të cilat pastaj e orientojnë tërë procesin dekadat, për mos me thonë shekujt e ardhshëm në një situatë krejtëre dhe të gabueshme të Kosovës. Pra nëse nuk ka pas gabime të mëdha strategjike, ka pas mungesë së vëmendjes dhe të durimit strategjik, dhe tashmë duket qartë se ky durimi strategjik është zhvendos ose është zavendësu me një lloj ndjenje të urgjencës, sikurse gjithçka duhet
përmbyllet për një javë, 2 javë, 1 muaj, 2 muaj, dhe edhe nëse është e vërtetë që duhet përmbyllet për 1 muaj apo 2 muaj, kjo nuk i detyron Kosovën që të bëj gabime, dhe këto besoj që qeveria, kryeministri Haradinaj e ka bërë jashtëzakonisht qartë se gabime strategjike nuk do të ndodhin. Mbase përmendëm çështjen e ndikimit rus, po shoh që edhe në Washington është mbajtur pra një forum Evropa e Juglindore dhe ndikimi rus, sigurisht është kuadër të lutjeve të mëngjesit që bëhen atje dhe pjesëmarrësit janë edhe nga vendet e Ballkanit perëndimor, pak a shumë po përmend çështja e ndikimit rus, cilat kanë qenë mendoni format apo ata faktorë përmes të cilëve është shtrirë ky ndikimi rus, është përmend shumë që në disa vende të Ballkanit kanë qenë shembull përmes mediave të shtypur apo elektronike, përmes organizatave ndryshme jo qeveritare, po sigurisht ka edhe faktorë tjerë cilët kanë pas ndikim në këtë proces pra të ndikimit të Rusisë. Sigurisht që ka faktorë të ndryshëm dhe mjete të ndryshme që përdoren, përndryshe jo rastësisht quhet luftë asimetrike, pra nuk është konvencionale, është asimetrike dhe jashtëzakonisht hibride, pra e përbër prej shumë faktorëve dhe aktorëve dhe mjeteve edhe metodave të njëjtën kohë. Por mbi gjitha besoj që duhet të qartësojmë se cilat janë qëllimet themelore të përhapjes së këtij ndikimi ose tendencave të këtij ndikimi. Qëllimi i parë direkt është që të ndikohet përbrenda Kosovës në proceset politike dhe në vendimarrjen e institucioneve të Kosovës, dhe po ju them keq shkoqitur që vonesat e mëdha që kanë ndodhur në transformimin ose vendimarrjen për transformimin e FSK-s në ushtri, realisht kanë qenë të bllokuara për shkak të ndikimit rus në komunitetin ose politikanët e komunitetit serb në Kosovë. Dhe si tillë, derisa e kemi qartësuar edhe për partnerët se kjo është veto e Rusisë duke ndodhur ndaj Kosovës. Dhe unë kam qenë personalisht në udhëheqjet në ekipet që kemi vizituar mbi gjysmën e shteteve anëtare të NATO-s, dhe një prej çështjeve kryesore që kemi shtjelluar gjatë diskutimeve përpos prezantimit dhe briefingut që kemi bë, ka qenë fakti dhe argumente që ndryshimet kushtetuese nuk mund ndodhen, sepse për të ndodhur ndryshimet kushtetuese për ushtri duhet pyetet Putini, duhet pyetet Rusia. Dhe shpjegimi pasaj i lidhjes së këtij ndikimi, dhe kjo ka qenë pasër ndërhyrje e brendshme ose ndërhyrje në proces dhe vendimarrje të shtetit. Ajo që është aspekti tjetër ose qëllimi tjetër jashtëzakonisht i rëndësishëm është që synon të ndërhyjë në ose të ndryshoj orientimin e shtetit. Dhe këto është edhe në Maltezi, për shembull. Edhe pas dështimit të Grushtetit dhe Puçit, vrasjes së Gjukanovićit, pra dështimit të vrasjes së tij. Ekziston opozita pro-ruse në Maltezi, e cila financohet drejt për drejt nga Rusia dhe lobon ose promovon me idenë që nëse marrin pushtetin në Maltezi do të vendosin për tërheqjen e Maltezis nga NATO. Pra shihet qartë që është ndryshim i orientimit. Dhe si tilla këto i kemi pa edhe në Kosovë dhe i shohim për çdo ditë. Pastaj lufta përmes dezinformimit ose lufta informative, përhapja e konfuzionit jashtëzakonisht të madh, përhapja e konfuzionit pastaj ose vendosja në pikpyetje se cilët janë më të mira, është perëndimi apo Rusia, dhe vetëm vendosja e kësaj në një ambient masiv në opinion publik, sigurisht që ndikon në orientimin e shoqërisë pas 50 ose 20-30 vjetëve. Pastaj shpërndarja e qoftë mjeteve financiare apo edhe veprimeve tjera përmes tash të quajturës qendrës humanitare Serbi-Rusi në Nish, e cila pasër është një qendër e djallit në kuptimin e aktiviteteve armiqësore që bën ndaj shteteve në Ballkan, të gjitha shteteve në Ballkan, por edhe pak më gjerë se sa vetëm në Ballkan, pra ka një varg të madh të aktiviteteve aktorëve që i përdorin.
Përveç atij ndikimit tek pjesëtarët e komunitetit serb, sigurisht që ka pas edhe forma tjera në periodat e kaluara kur është bërë përpjekje që të shtrihet ndikimi i Rusisë. Kemi pas edhe raste kur janë arrestuar disa gazetarë të dyshim në territorin e Kosovës që pas hulumtimeve që janë bërë dyshohet që kanë qenë pjesë e shërbimit sekret rus. Është jashtëzakonisht me rëndësi që institucionet e Kosovës e kanë identifikuar këtë aspekt, këtë kërcënim sigurisë kombëtare në periudhën e hershme dhe në periudhën e nevojshme, dhe si tillë kanë filluar me ndërtimin e kapaciteteve, ekspertizës në përballjen me këto aktivitete armiqësore, dhe si tilla sigurisht që ka dhe do të ketë angazhim jashtëzakonisht të lartë të nivelit të lartë, pra të nivelit me prioritet sigurisë kombëtare, për të parandaluar dhe për të larguar çfarëdo lloj aktiviteti armiqësor. Po Rusia, Federata Ruse, ka çështje armiqësore dhe aktivitete armiqësore ndaj Kosovës. Po Serbia ka çështje dhe aktivitete armiqësore ndaj Kosovës. Dhe këto duhet thuhen. Ne mund ta themi në çfarëdo lloj formulimi, qoftë më diplomatik apo jo, qoftë duke ftu Putinin, qoftë duke deklaruar se nuk shohim armiqësi, por e vërteta në aktivitet në terren është se aktivitetet janë jashtëzakonisht armiqësore. Sigurisht që s'po bëhet fjalë për luftë konvencionale, për nisje të ushtrisë në Kosovë, sepse kjo nuk mundohet, sepse ka prezencë të NATO-s, dhe të njëjtën kohë institucionet e Kosovës po ngritin kapacitetet e veta. Ka mandat të NATO-s për mbrojtjen e integritetit territorial të Kosovës dhe ka institucion Kosovës, Ushtria e Kosovës, për mbrojtjen e integritetit territorial po ashtu. Pra s'po flasim për atë lloj lufte, po flasim për aktivitete armiqësore, të cilat ndikojnë përbrenda e shtrembrojnë imazhin e Kosovës në tërë botën, dhe të njëjtën kohë e ulin pozicionin ose dobësojnë pozicionin ndërkombëtar dhe rajonal të Kosovës. Dhe këto janë pastër aktivitete armiqësore të Rusisë dhe të Serbisë ndaj sigurisë kombëtare të Kosovës. Do të vazhdojmë tani sërish që diskutojmë për ushtrinë e Kosovës, pra cilët do të jenë fakt hapet e më të tjeshëm tani në këtë periudhë të shëndrimit pra të FSK-s në ushtri të Kosovës. Tash pas miratimit të ligjeve në 14 dhjetor të vitit 2018 dhe hyrjes finalet të tyre në fuqi më 21 janar të vitit 2019, jemi në fazën e parë, ato që quhet 120 ditë i parë, që është jashtëzakonisht fazë e rëndësishme sepse lidhet me aspektet e riorganizimit qoftë të ministrisë, nga Ministria FSK-s tashmë në Ministritë të Mbrojtjes, por po ashtu edhe të riorganizimit të forcës, sepse do të fillimisht themelohet shtabi i përgjithshëm, pastaj kalohet në riorganizimin e tërësishëm të forcës së sigurisë Kosovës. Të njëjtën kohë ajo që është jashtëzakonisht e rëndësishme është se ne po vazhdojmë dhe po thellojmë partneritetin strategjik, qoftë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me shtetet e tjera veç e veç, dhe me NATO-n si organizat, dhe kjo e mundson, të themi, e mundson Kosovës, Ministrisë sonë, Qeverisë së Republikës Kosovës, që të orientoj planifikimet e veta dhe investimet e veta në kohë të mjaftueshme. Pra ne kemi një periudhë të caktuar kohore, që është fleksibile, por rreth 10 vjet, të tranzicionit ose transformimit të FSK-s në ushtritë Kosovës, dhe kjo sigurisht që nënkupton rritjen e numrit, ndryshimin e doktrinës, trajnimeve, aspektet e edukimit dhe të përgatitjes profesionale, dhe po ashtu nënkupton ndryshimin dhe avancimin e sistemit të armatimit, sistemeve që përdoren brenda ushtrisë dhe të totalit, duke u lidhur me faktin që Kosova ka një plan të qartë edhe të investimit, por se qeveria e Kosovës dhe kryeministri Haradinaj ka vullnet jashtëzakonisht të madh të investimit qoftë buxhetor, qoftë diplomatik dhe politik, por mbi gjitha buxhetor, që është një vullnet
i jashtëzakonshëm për këtë aspekt dhe ta themi kjo pjesë e nevojave realisht nuk do të mungoj ushtrisë Kosovës. Pra, buxheti nuk i mungon, përkushtimi institucional nuk i mungon, prioriteti nuk i mungon, dhe kjo është çështje që do të zhvillohet në vitet e ardhshme. Për çfarë periudhe flasim, mendoj zotëre Ramadanin, në kuadër të atij forcimit edhe konsolidimit të ushtrisë apo kalimit të kësaj periudhe së tranzicionit nga FSK në ushtri të Kosovës? Ne kemi një plan të dakordum që është 10 vjeçar, në cilën në fund të 10 vjeçit flasim për përmbylljen e gjitha kapaciteteve të mundshme që i ka në ushtri, e cila do të jetë ushtri jashtëzakonisht profesionale, edhe në kuptimin e konceptit, por edhe në kuptimin operacional. Dhe të njëjtën kohë ky plan është fleksibil, sepse varet prej shpejtësisë dhe aftësisë së përmbushjes së këtyre kapaciteteve. Asgjë nuk ndodh brenda një dite apo një natë, është e pamundshme, por se fleksibiliteti i planit ekziston dhe interesimi që ky plan të zbatohet në formë të saktë dhe profesionale është jashtëzakonisht i madh. Ushtria e Kosovës padyshim që është forcë multietnike dhe do të jetë faktor paqe pra të stabilitetin në rajon dhe më gjerë. Tani në këtë fazë ka interesim të komuniteteve jo shumicë veçme as atij sër për të bërë pjesë ushtrisë së Kosovës. Ne tashmë jemi në fazën e fillimit të kampanjës së rekrutimit, pra këtë ditë do të hapet edhe përmes mediave, do të hapet ta themi konkursi, kampanja e rekrutimit për pjesëtar, për ushtar të FSK-s, dhe si tillë sigurisht që presim që të ketë edhe interesim edhe nga komunitetet jo shumicë në Kosovë. Ta them tepër hapur që ka interesim prej komunitetit serb në Kosovë, prej trive që e duan vendin e vetë, duan të jetojnë këto dhe kanë qartë se nuk paraqitet asnjë lloj kërcënimi shtetit i Kosovës ndaj tyre. Dhe ky është një proces i vazhdueshëm, pra ka interesim dhe ne jemi të gatshëm, dyert tona janë të hapura për të gjithë, sigurisht ata që plotësojnë kriteret bazike dhe të domosdoshme që të jenë ushtarët e Republikës Kosovës. Megjithatë, zot Ramadanin, sa ka ndikuar propaganda e Beogradit në disponimin e qytetarëve të Kosovës për të bërë pjesë e ushtrisë së Kosovës, në fakt për komunitetin serb që jetojnë në Kosovë? Te komuniteti serb sigurisht propaganda për mbi të gjitha, sepse nuk ka qenë vetëm propagandë. Ka pas edhe raste pra kur janë ndaluar. Ka qenë kërcënim i hapur, presion, shantazh e formave vërtet mas njerëzore, duke i ndalë në kufi, duke i arrestu për 72 orë në intervistime apo në biseda informative nga shërbime sekrete dhe nga policia e Serbisë, por se kjo nuk i ka dekoraju madje as gjysmën e ushtarëve aktualisht janë në Serb në FSK. Dhe të njëjtën kohë nuk i ka dekoraju as interesimin e të tjerëve që në të ardhmen e afërt të jenë pjesë ose të shërbejnë në forcën e sigurisë Kosovës. Po në këto periudhë, cili është ai bashkëpunimi, është intensifikuar apo është në tritur me KFOR-in? Është jashtëzakonisht e rëndësishme që komunikimi, bashkëpunimi dhe bashkëndimi me KFOR-in është ruajtur dhe po zhvillohet dita ditës. Ajo që është e dukshme është se komunikimi dhe aspekti edhe formal edhe praktik operacional është në të njëjtin nivel, ashtu dorën zemër, ashtu sikur se e kemi pritur. Dhe të njëjtën kohë ne shpresojmë që në të ardhmen e afërt ky aspekti operacional të zhvillohet më tutje, sepse po bëhet fjalë për një ushtri tashmë FSK, që është partner i KFOR-it, partner i NATO-s, dhe si tillë besoj që në gjithë analizën dhe primet e deri tashme është se ky bashkëpunim vetëm do të thellohet dhe nuk ka asnjë lloj hezitimi të bashkëpunimit. Ne jemi në kontakt të përditshëm dhe po e
e theksova me qëllim, pra jemi në kontakt të përditshëm dhe komunikim të përditshëm me këforin. Kur jemi tek bashkëpunimi rajonal, cili është ajo mënyra apo bashkëpunimet me Shqipërinë, po pastaj do të flasim edhe me shtetin tjetër me Kosovës, Kroacinë. Ne kemi me gjitha shtetet të rajonit, duke përfshirë edhe Shqipërinë, edhe Malin e Zi, edhe Maqedoninë, po flas për këto në kufi, raporte shkëlqyeshme në temat e mbrojtjes, sikurse edhe në temat e sigurisë dhe ato të tjera, qofshin politike, ekonomike, diplomatike. Ne jemi në bashkëpunim konkret me këto shtete në shumë fusha dhe kjo është një situatë jashtëzakonisht e vlefshme edhe për të ardhmen. Pra bashkëpunimi është i shkëlqyeshëm. E përmenda pra dhe Kroacinë sepse ka qenë një mbështetje edhe në deklarative, po njëkohësisht është promovuar dhe është konfirmuar një përkraje praktike që mund ta bëjnë për forcimin e ushtrisë së Kosovës. Ne kemi po ashtu edhe atashet të mbrojtjes në Kroaci dhe bashkëpunimi me Kroacinë ka qenë, ata themi, tradicional tashmë. Sigurisht ka pasur kadet ose oficer të FSK-s, të cilët janë shkolluar në akademinë ushtarake të Kroacisë dhe bashkëpunime, kontributet të tilla, sidomos në aspektin e edukimit, kanë qenë dhe janë jashtëzakonisht vlefshme për FSK-n dhe për Kosovën. Dhe të njëjtën kohë aspekti i ndarjes ose i shkëmbimit të eksperiencës midis dy shteteve është jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe në një stad, po e them në një stad jashtëzakonisht të zhvilluar. Zotë Ramadani, flasim tani pak edhe për zhvillimet politike në vend, pasi edhe jeni pjesë e partisë që udhëheq pra me qeverinë dhe njëkohësisht janë partneritet me parti tjera. Ka pasur lloj-lloj opinione sa i përket qëndrueshmërisë koalicionit qeverisës, sidomos pas vënies së taksës ndaj produkteve me origjinë nga Serbia, sepse ka pas deklarata diametralisht kundërta të liderëve që udhëheqin me këtë koalicion. Unë po besoj që është dëshmuar edhe në seancën e fundit të kuvendit, sepse ka pasur një shumicë të qëndrueshme për të kaluar disa prej ligjeve vërtet jashtëzakonisht të rëndësishme, sikurse ligjet ose pako ligjeve për reformën administrative, ligji për pagat dhe ligji për buxhetin, por po ashtu edhe ligji për dialogun. Pra ka pas një varg të ligjeve që kanë qenë vërtet specifike dhe të rëndësishme. Ajo që është jashtëzakonisht e dukshme është që orientimi i qeverisë së Kosovës, orientimi i kryeministrit Haradinaj, është forcimi i pozicionit të Kosovës dhe jo anasjelltas, edhe tek rasti i taksës për produktet serbe dhe e Serbisë dhe të Bosnjës e Hercegovinës. Janë vendosur bazuar në analizë të faktorëve dhe ata faktorë nuk kanë ndryshuar. Pra nuk besoj që mund të ketë dhe duhet të ketë ndryshim të qëndrimit nëse faktorët janë të njëjtë dhe rrethonat janë të njëjta. Dhe si e tillë nuk bëhet fjalë për heqje të taksës, përpos nëse them kushtimisht ose në aspekt të përgjithshëm, ne jemi të interesuar që kjo të ndodhë sonte, sikurse atë kishte ndodhur gjatë ditës ndryshimi i atyre faktorëve dhe pozicioni i ri i Serbisë dhe Kosovës, që është njohja e shtetit të Kosovës. Pra kjo situatë është jashtëzakonisht stabile, besoj unë, dhe realisht nuk duhet të as të pranohet si lloj kurrëzimi dhe shantazhi për procese të tjera. Nëse Serbia është interesuar për dialog, nuk duhet vendos shantazhe, nuk duhet vendos kushte para se me të vendoset në tavolinë. E kemi po tashmë kanë vendosur kusht edhe statutin për Trepçën, që është realisht një çmenduri politike, dhe si e tillë jo vetëm që nuk pranohet, po vendosja e statutit të Trepçës. A ka arsye të vazhdohet dialogu nëse është temë bisedimesh ashtu siç ka kërkuar Serbia çështja e Trepçës? Nëse vendosja e statutit të Trepçës si kusht për vazhdimin e dialogut realisht e ka justifikuar ose arsyetuar edhe taksën
si jo vetëm statutin e Trepçës. Pra vetëm e kanë arsyetuar me fjalë të veta, Vučići dhe të tjerët, pse Kosova duhet ta mbajë toksën dhe jo ta heqë ata. A duhet vazhdoj dialogu? Sigurisht që në parem dhe në përmbajtje, dialogu duhet vazhdoj. Kosova nuk ka kushte për vazhdu dialogun, porse është e qartë që Kosova nuk heq dorë dhe nuk duhet heq dorë nga konsolidimi i shtetit, sepse po dëshiron të shkoj në dialog. Ata tash ta themi që ne s'po marrim as frym për të shkuar në dialog. Jo, kjo nuk mund të ndodhë. Pra Kosova edhe nëse shkon në dialog, edhe nëse nuk shkon në dialog Serbia, pra sepse Kosova është e gatshme të jetë në dialog, do të vazhdoj veprimet e veta institucionale për konsolidimin e shtetit. Pra është konsolidim e sigurisë kombëtare, sigurisë ekonomike dhe interesave vitale shtetërore dhe funksionalizimi i Trepçës. Dhe kjo jo që nuk mund të lidhet me Serbinë dhe me dialogun, por është keqësisht e papranueshme çfarë do lloj deklarimi apo diskursi i tillë, se jo të themi që dikush vërtet e mendon të tillë. Pra nëse Vučići vërtet ose Serbia vërtet mendon që Kosova duhet heqë dorë prej Trepçës për të shkuar në dialog, atëherë me atë fjali ose me atë mendim e ka arsyetuar pse Kosova duhet ta marrë toksën edhe matutjen. Mos jemi edhe minutat e fundit edhe jemi tek Trepça që është pjesë në Mitrovicën veriore. Si e sheni sa do të ndikojë në stabilitetin përgjithësi në vende më gjerë dhe çështja e idesë së korrigjimit të kufive? Unë po besoj që hyrja në proces të dialogut pa kronizim dhe pa parime është jashtëzakonisht e fshqetshme, e dëmshme, sigurisht, dhe mund të shqas në situata këto tjera që janë të papranueshme dhe si tilla edhe të panevojshme dhe definitivisht jo të domosdoshme. Pra, çka është jashtëzakonisht e rëndësishme është ato 3 jot e kryeministit Haradinaj, pra që të mos ketë kthim para pozicionit ose para situatës së 17 shkurtit të vitit 2008, pra Kosova e ka shpallë pavarësinë në kufit e kushtetues, në kufit e vet me 17 shkurt të vitit 2008. Sigurisht që nuk mund të flitet për ndryshime të tilla që kanë bëjë me territore, sepse logjikat e territoreve nuk kanë tregu sukses pothuajse askund në botë, përpos në situata që kanë dalë pas lufte, pas pushtimeve apo të tjera, dhe të njëjtën kohë as defunksionalizimi i shtetit brenda është një jo e madhe, pra nuk mund të ketë as Republika Srpska, as logjika të tilla të cilat e prishin rendin kushtetues apo sistemin dhe shkollët e qeverisjes në Kosovë. Është tepër e qartë se për Kosovën është shumë e rëndësishme konsolidimi i shtetit dhe vazhdimi i dialogut në njëjtën kohë, dhe po ashtu që për ne është shumë e rëndësishme njohja e shtetit Kosovës nga Serbia, porse të njëjtën kohë për ne nuk është e rëndësishme njohja e shtetit të Kosovës nga Serbia nëse ne e humbim shtetin. Pra atëherë çka do të një Serbia realisht. Dhe mbas jemi tek çështja e dialogut, përfitet shumë që dikun në mesin e këtij viti vetëm pritet që të arrihet marrëveshja përfundimtare mes Kosovës edhe Serbisë. Si e shihni në përgjithësi, si do të jetë epilogu i gjithë këtij procesi që ka zgjatur tash sa vjet? Unë jam, sepse di që Serbia ka pretendime tjera në territorin e Kosovës. Unë ta them jam pesimist që gjithçka mund të zgjidhet në një periudhë jashtëzakonisht të shkurtër. Sidoqoftë, edhe nëse ka hapësirë për dialog që kjo të ndodhë në një periudhë shumë të shkurtër, sigurisht që Kosova as nuk duhet dhe as nuk do të largohet nga të drejtat e veta kushtetuese, historike, natyrore dhe qytetare kombëtare. Pra njohja nga Serbia për shtetin e Kosovës është në synim i patjetërsueshëm, pra nuk mund të ketë marrëveshje tjetër pa njohjen
e shtetit Kosovës, por po flasim për shtetin e Kosovës të shtatë më të shkurtës, po flasim për një shtet tjetër, qoftë në aspektin territorial, qoftë në aspektin e organizimit të brendshëm, sepse atëherë Serbia nuk po e njeh shtetin e Kosovës, po njeh diçka tjetër. Zotër Ramandani, ishte kënaqësi që sot ishim bashkë në këtë turezë dhe diskutuam për shumë çështje aktuale, veçmas për çështjen e sigurisë dhe njëkohësisht edhe për momentin e antarësimit pra të Maqedonisë në NATO. Faleminderit shumë edhe një herë për prezencën. Faleminderit juve. Atë shikues të nderuar, pra ishte zoti Burim Ramadani, zëvendës ministër i Ministrisë së Mbrojtjes së Republikës së Kosovës. Diskutuam gjëra gjatë pra për shumë çështje që janë aktuale në zhvillimet politike, në aktualitetin politik në vend, po njëkohësisht edhe për stabilitetin dhe sigurinë brenda dhe jashtë territorit të Republikës së Kosovës, e po ashtu edhe për zhvillimet në Maqedoni dhe momentin kur prej nesër pritet pra që të jetë edhe hapet e parë që të jetë pjesë e NATO-s. Ne ju ftojmë që të qëndroni në mëtutje me programin në vazhdim Televizionit Publik të Kosovës. Mos harroni pas pak do të jetë magazine informative 55 minuta me materiale të zgjeruara, lajme, kronika, tema sociale, mysafir në studio dhe po ashtu edhe me linje të drejtë për drejta nga kolegët gazetarë që do të jenë në terren. Faleminderit shumë. Me Analizë Dite do të jemi sërish nesër në të njëjtën kohë. Mirupafshim.